Dy basketbolistët e njohur amerikanët të shoqëruara nga përfaqësues të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, si dhe të Federatës Shqiptare të Basketbolit, ishin prezent në Universitetin Luiç Gurakuqi Shkodër, ku zhvilluan një takim të zgjeruar me student, pedagog dhe drejtues të degës së sportit. Mendoj që aktiviteti i sotëm do të shërbej pikërisht këtij departamenti dhe juve për të përsosur në tej punën tuaj në drejtim të sportit dhe në mënyrë të veçantë të shëndetit, të sportit në shërbim të shëndetit. Përfaqësuesi i ambasadës amerikane foli rreth projektit Sports Diplomacy në Shqipëri, që zhvillohet me mbështetjen e Departamentit të Shtetit. Më pas fjalën e morën dy ish lojtare Women NBA, fituese të medaljes së art olimpike Ruth Bolton dhe lojtaren profesionale të basketbollit Chinese Nagbo, të cilat të sollën një pjesë nga përvoja e pasur së karrierës së tyre individuale. Because my why and what I did and the challenges because I love the game. Dhe arsyeja se i kam bërë punë ato që kam bërë është pse e para, sepse e kam dashur lojën, kam dashur kaq shumë të luaja basketbol, sa isha e gatshme të përballoja çfarëdo që të më duhej në mënyrë që unë të luaja. Duhet të lloj të rrëdhën që unë i kam filluar sportet në një moshë shumë të madhe. Shumica e fëmijëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës fillojnë të luajnë sportet në moshën 5 vjeçare, disa në 3 vjeçare, disa kur janë 6 vjeç. Dhe mund ta imagjinoni që kur janë 14 vjeç, ata i kanë krijuar të gjitha temelet që u duhen për të luajtur sportet. Dhe mund të imagjinoni për të lëva unë isha shumë keq, nuk dija asë të bëja asë një tre hapsh, nuk dija asë një gjë nga nga sportive, po për fakt kam pasur të një të trup që kam tani kur isha nga 14 vjeç. Dhe ajo që bëja unë për të lëva të bëja, bëja 2 orë për para stërbitjes, që bëja 2 orë pas stërbitjes në mënyrë që të arrija ritmin e vajtës dhe tira që duane. Kam pasur shumë vështirësi, kishe shumë njerë që më të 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 shumë njerë që më Por e dike çfarë ja dola dhe kjo ishte për shkak të dedikimit që unë kam pasur siç e përmendi edhe kolega ime, dedikimi është shumë i rëndësishëm. Pas seancës teorike, projekti i ambasadës amerikane Sports Diplomacy në Shqipëri, nëpërmjet basketbollit, femrat mund të jenë lidere unike, ka vijuar në praktik duke demonstruar në fushën e lojës me studentët e Universitetit Luiç Gurakuqi, si dhe ekipin e femrave të Vllaznisë.